Kjo është sala e kardiokirurgjisë, ku deri para pak kohë që janë bërë operacione në zemër. Mirë po, tash sa muaj, kjo salë dhe gjithë reparti i kardiokirurgjisë është i mbyllur në mungesë të kardiokirurgëve. Këto janë dhomat e pacientëve, ku vrenë edhe aparatura e nevojshme për ta, mirë po, tash sa muaj kanë mbetur të zbrasta, me që kjo klinikë është e mbyllur.